support. Yes. Clear the side. Yuli, you go on the corner. Okay. After this, Lali. Every time here. Here. Okay. Okay. Let's go. And fast roll. Now we have clear pick and roll game. Wherever they are helping, Yuli. Porikthimi drejt për drejt nga palestra, Seza i Suroj këtu në Prizren, me ndeshjen e kryesore gjirës 13, mes bashkimit dhe Ponte Prizrenit, e epilogu i pjesës së parë, apo 20 minutave të para, ishën mirë të bashkimit, 31-26, Lincegës të qeriku në partë, Ponte ishin më të mirë duke fituar 17-13, por edhe pse krijuan edhe në qeriku në dytë në fillim, një e përsi deri në 9 pik, u kthye skuadra e bashkimit për ta marrë gjithçka në dorë, pra gjithçka në kontroll, duke shkuar në e përsi deri në plus 5 pik. Do të jemi edhe dëshmitar po ashtu gjatë këtyre 20 minutave se si do të paraqiten dyja skuadrat, sidomos Ponte Prizreni, sa do të arriti kundër përgjigje tani disavantazhi që po e sheh vetëm për herë të parë gjatë këtij takimi, apo do ta ruaj skuadra Ilmenbajrës gjithçka tu në Prizren drejt për drejt në platformën numër 1 në vend, platformën në pasën në gjarë sportive Art Motion. Topin e parë do të luajnë tani Pardezind me Arti Hajdarin. Po shihim presionin me një herë të qëndrin Biraj ndaj Xavier. Por gjithçka shkon në rregull për mysafirët sot. Xavier. Mjaft mirë aty në korridor të lirë, Josh Mardin, por i fundit priku topin, Julian Hamati në tentim për ta fituar atë top ndaj Josh Martinit. Të kemi 10 sekunda në dispozicion tani në të mirë të Pontes, ja edhe njerë këtu. Shtyju topin jashtë vjave kufizuese Julian Hamati. Xavier. Arti Hajdari. Vazhdon për para Arti me një flotër, nuk arrit të realizoj edhe njerë, numri një Arti Hajdari. Bidit kjo rezultat 31-26, Musa Malja. Ka presionin e Jeremy Page. Malja tani. Nuk ka rritë dhe kontrolon të ato Musa Malja. E kaloj tek pjesë loja e tyre. Duke adhuruar edhe një tjetër aksion Ponte Prizrenit. Xavier. Kanë diçka më pak se 10 sekunda dhe në përfundim. Martin, Jeremy Page, të cili gjuan me të majtën. A me dorën në majtë. Vazhdo për para Page. Nuk do të pranohen pikët. Pra, Jeremy Page gjuat di më parë. Fakt më vonë se sa 24 sekundë, që e për 14 në atë rasë që patën. Dhe pikët nuk në mrohen. Edhe një tjetër aksion, ende nuk është blokuar në pjesën e dytë këtë takim. Malja. Sean Hën. Arrin për mrekullitja liroj koridorën, të e ndritë Hysena Golli, Julian Hamati gjuan për 2 pik, nuk ka realizim edhe njerë, më i gjatë në ngërsim, qendra shqiptare, Hysena Golli. Musab Malja në gjuan nga distanca dhe arrin të realizoj. 34-26. Xavier. Nuk ka gabim në hapa, Arti Hajdari. Kominohet me Josh Martin, i zili gjuan për 3 pik, mundohet i kundër përgjigjet Musab Malis nuk e arrin. Tani Malja me 8 pik të shënuara. Sean Hën. Tani ka faul që ka aktuar nga Arti Hajdari ndaj Musab Malis në atë depërtim të tentuar. Në plan të parë vazhdon atje me instruksion edhe Ilmenbajra. Biraj. Musab Malja. Nuk ka rinë të gjuaj, por pason të këshan hën. Nuk ka gabim në apa. Edhe pse sinalizohet nga Arnori Fati. Tani qëfar aksioni mrekullueshëm. Hapsir e madhe e krijuar nën kosh. Edhe e shfrytëzoi për mrekulli Hysena Golli me këtë asistim për Sean Hën, i cili realizoi. Xavier. Lindë të cikët që e përsia më e madhe e krijuar deri më tani. Është kjo 10 pik në të mirë të bashkimi tani. Nënt ishte Ponte. Page. Nuk zhuan por kombinohet me Josh Martin. Nuk ka realizim ende nga Ponte Prizreni.
Sean Hearn. Vazhdon përpara Sean Hearn, po bën punë të mirë aty Sena golli. Duke I liruar hapësira përpara dhe tani timeout I kërkuar nga Arbnori Fati, padyshim më se e merituar. Pra deri më tani është në seri 7-0 në çerekun e tretë skuadra e Bashkimit. Duke krijuar këtë përsi prej 12 pikësh të ndëruar shikues, një ponte inekzistente në 3 minutat e para. Pra 8-7-0 në të mirë të Bashkimit në vetëm 2 minuta e 33 sekonda. Do të shohim tani Arnori Fatin. Start to play 1-1-3-1. Okay, Arti, you are down. X, you are in first line. Uri, middle. Josh and JB is it. Hey, it's nothing. Come on, come back! Ajo, ai ka në fund. Nga Arnori Fati ishte që mund t'ja dalim, mund të rikthehemi. Por të shohim se si do të vendoset skuadra e Bashkimit nëse do lejoj një rikthim të tillë siç pretendonte Arnori Fati ndaj lojtarëve të tij. Josh Martin. Tani Arti Ajdari nis sulmin e parë pas timeoutit në deficit prej 12 pikësh. Page. Do njerë Urim Zenilaj, pa presionin e Hysena Gullit. Mjaftë mirë, paso në kraun e majtë e Xavier, por gjuajtë ishte mjaftë të pjogë, është Arti Ajdari tani, pëdhuaj se nga penalit, nuk ishte I sakt. I fundit luajtë Hysena Gulli. Vazhdojnë protestat ndaj gjyqtarit, por që vendimi është I fundit. Do tjetë fundore në të mirë të Pontes edhe pse vazhdon me protesta Hysena Gulli. Zenilaj. Dy qendrat për pal njëra tjetrës. Shohim ka faul tani nga Hysena Gulli. Në të mirë të Pontes. Po I mungon efikasiteti I skuadrës së Pontes në momentet vendimtare. Da ku po mundohen dhe tani ka kosh faull, pranohen pikët. Realizim nga Urim Zenilaj. E pam tek njëri nga lojtarët e Bashkimit. Po pretendonte se kishte kapim në hapa këtu nga Urim Zenilaj. Por do të shohim tani tek vija e gjuajtjeve të lira për herë të parë sot Urim Zenilaj. Deri më tani skuadra e Pontes tek vija e gjuajtjeve të lira rreshtuar vetëm 4 herë, kurse Bashkimi as edhe një herë gjatë 20 minutave të para. Pra vetëm 4 gjuajtje të lira në të gjithë takimin. Një lojë mjaft e disiplinuar, sidomos në fazën sulmuese tek dy skuadrat. Të shohim Urim Zenilaj do të jetë sakt jo në tentimin e tij. Mbetet 38-28 malja. Amati kombinuat edhe njëherë me Malen. Pa presionin e Xavier. Musab Mala. Tani Sean Hearn nga krau I djathtë. Qëndrim Biraj. Shohim është. Gabim në hapa. Ave ishte faul në loj pasive nga Endrit Hysena Gulli. Së që tjetë topi do I takoj. Edhe njëherë skuadrës së Pontes ja në qërim të përsëritur. Xavier. Vazhdo më para Xavier. Nuk ka faul. Sa të Urim Zenila që ka për balë dy kundërshtar. Tani Josh Martin nga qëfar pozite u shvendos. Dy quajtet lira për Josh Martin. Personalen nga Julian Amati. Julian Amati tani ka shkaktuar personalin e dytë. Josh Martin do të jetë tek vija e gjuajtjeve të tjera tani për dy tentime.
është Marti në tentimin e parë, është i pasakt. Nga afër këtu po e shoh frustrimin e Arnori Fatit për këtë huçje të Josh Martinit. Dhe arrin të realizoj Josh Martin. Është pika e ti e 8. Dy pike duhen që të kompletoj double-double për Josh Martin. Sean Hunt. Sena gol edhe njerë për Sean Hunt, vjen deportimi Sean Hunt, nuk ka realizim në anën tjetër, Sena goli. Dora zgjatur dhe pik të shënuara për bashkimin, kërkonte Paola të Ilmen Bajra. 11 pikë para tani skuadra portokallezi, Josh Martin. Arti Ajduari. Shini Ilmen Bajrën teksa duhet të kemi teknike tani për shkak të protestave të vazhdueshme nga Ilmen Bajra. Teksa ka konfrontim verbal me disa nga pjesëtarët dhe palestrës. Dhe kuptuam edhe njerë se çfarë ndodhi. Por u dëgjua Ilmen Bajra teksa thoshte ati dërgoj gjithë lojtarët në zhveshtore. Kështu po referoj Ilmen Bajra. Këtu filloj protestat e Ilmen Bajrës. Tani do tjetë dy gjuajtë tjera teknike. Për shkak këtu protestave të vazhdueshme nga lojtarët në pankim dhe Ilmen Bajra. Realizon Arti në tentimin e parë. Do të ketë edhe një gjuajtje. Dhe topi do i takoj Ponte Prizrenit. Arin të realizoj 40 me 31. Do tjetë ansore. Xavier. Nuk ka faul, vazhdo më përpara Xavier. Zhuan për 2 pik, nuk ka realizim i gjatë në kërcim, me ndritu se nga golli tani. Ka filluar të nxehtë atmosfera tek shtabi teknik i skuadrës së bashkimit, duke i motivuar lojtarët e tyre. Musab Mala gjuan për 3 pikë dhe arrin të realizoj. Musab Mala 43 me 31 për bashkimin. Page. Vazhdo më para Jeremy Page, kombinohet me Josh Martin. Akon Josh Martin, ka faul që ka aktuar në dajti nga Endret Hysena Gulli edhe njerë, protagonist qendra shqiptare. Është personalja e tretë për numrin 14. Do t'inkuadruhet tani Blend Matoshi në vend të Jeremy Page. Tek vija e gjuajtjeve tjera do t'jetë Josh Martin. Nuk arrin të realizojnë në tentimin e parë. Josh Martin që është i sakt vetëm në dy raste, 5 ka tentuar. Edhe zhurma teksa po krijohet nga basketbollistët e bashkimit në pankin. Josh Martin. Tani është i sakt 43 me 32. Musab Mala. Julian Amati. Bukur kombinohet në kranë e majtë. Sean Hunt edhe një tjetër treshe realizuar. 46 me 32. Tani në 14 pikë para është vetëm bashkimi e përsia më e thellë e krijuar ndaj Pontes. Dy gjuajtje të lira sinalizohen nga gjyqtari për këtë ndërhyrje nga kapiteni Biraj ndaj Xavier Kanefax. Ja këtu ishte momenti kur shtyu më shumë se që duhet Xavier, pra në këtë kontakt fizik. Duhet pastrohet pasi ka lakështi në atë pjesë. Do të rifiloj edhe njerë loja.
me Xavieri, cili do të gjuaj për dy herë në tentem. Do të shohim. Deri më tani Xavier ka realizuar vetëm 2 pikë dhe ka 3 tuba të humbur. Nuk ishte dita e tij më e mirë sot. Arrin të realizoj në tentimin e parë Xavier nga gjuajtjet e lira. Tani Page bëhet gati edhe njëherë të inkuadrohet. Xavier përsëri sakt. Tani urim Zenilaj do të largohet në vend të inkuadrohet Jeremiah Page. Musab Mala. Julian Amati. Vjen dhe bërtimi ti pengohet. Bërtimi të gjuajt i të lirë tani. Personale shkaktuar nga Josh Martin. Nuk e së vend i vend. Trajnirin Ilmen Bajra. Trajnirin e skuadrës e bashkimit ja këtu. Apo ishte Blend Matoshi cili shkaktoj personale. Amati do tjetë tani. Tek via e gjuajtjeve të lira për herë të parë në këtë ndeshje. Arritje të sakt në tentimin e parë Julian Amati. Është pika e tij e 5. Do të presim edhe tentimin e dytë. Që është i sakt Julian Amati. 48 me 34 i kthehet ajo përsi plus 14 në të mirë të bashkimit. Xavier. Minut me arti Ajdarin, gjuan për tre pik, jo, lëvizje mashtruese nga Ajdarin, tani Xavier, arrin të realizoj këtë reshe, 48-37, loje bukur nga ponte në fasën sulmuese, Sean Hun, tani është rritur intensiteti lojes, vazhdon Amerikani, luan me këmb, topi dojt takoj edhe njerë bashkimit. E fundit luajti, arti Ajdarin, fakti pari, Biraj, Sean Hun. Vazhdon përpara Sean Hun i lirohet korridorin nga Izena Golli, por gabon. Jeremiah Page me një top të gjatë përpara Blend Matoshi, po çfarë bllokun nga Julian Amati. Për mrekulli i atashëm, as nuk e pa, as nuk e ndjeu. Julian Amati nga mbrapa, do ta shohim edhe një herë në xhirin të përsëritur këtu. E bllokoi Blend Matoshin. E drejt një përshëndetje tek kameramani ju në anën e majtë. Josh Martin. Nuk ishte i sakt tani në më gjati në kërcim Julian Amati, Musab Mala. Gjuan për 3 pik, Musab Mala. Nga jo distancë, 8 e largët, nuk ishte i sakt. Jeremiah Page. Vendos veta, përvdoj këtë kasion dhe edhe një tjetër blokim nga Julian Amati. I atashëm në fazën defanzive. Shqiptari me numërin 8, Julian Amati. Është ankthi i skuadrës së Pontes për momentin dhe tani kombinimet bukura. Dhe 2 pikë tjera, 50-37 në të mirë të bashkimit. Xavier. Josh Martin. Vjen tentimi i tij, nuk ka realizim. Edhe një tjetër herë lë gjurmë aty Julian Amati në kërcim tani. 50-37. Sean Hun. Kërkona apsira. E bëm të tek Julian Amati. Ka përbal Blend Matoshin. Sean Hun, koridori lirë. Vendos të afrohet dhe tani. Nuk do të kemi koshfaull. Pengohet në tentim Julian Amati. Dy gjuajtjet lira për të. Një paraqitje e mrekullueshme. Sidomos në çerekun e tretë nga bashkimi. E filluan atë revansh apo. Atë rikëthim në qerekun e 2 dhe tani po e mbaj në qerek të 3, 19-11 për momentin bashkimi është duke triumfuar në 10 minushin e 3 të këti takimi. Amati tek vje e gjuaj devet lira, 6 i ka të realizuara, 13 kërsime. Linë cekë që të bashkimi double-double ka kompletuar, Hysen Agoli ka realizuar 15 kërsime me 10 pikë. Të shojmë Hamati, edhe Julian Hamati të duen edhe 2 pik, ka 11, fakt 13 kërcime, 8 pik të realizuara. Dërsa tek
Ponte Prizreni, Josh Martin ka 13 kërcime, duan vetëm një pik. Basketbolisti cili për momentin është në banka rezervë. Xavier. Matoshi. Njerë urim Zenila, i tani kombinuat me Matoshin, arrin të realizoj nga e distancë. Kërkojnë Ponte, kosh faul. Sean Hën. Tupac pik të realizuara. Kanë vetëm një domethënie mbrojtje e fort. Tek skuadra e bashkimit pra 39 vetëm për Ponten. Hamati gjuan për 2 pik dhe arrin të realizoj edhe njerë. Double-double kompleton edhe Julian Hamati. 13 kërcime 10 pik për të. Xavier. Zenilaj. Tani dueli mes qendrave. Nuk është i sakt edhe njerë urim Zenilaj. Nën kosh arrin të kapa top. Jeremiah Pace për një moment. E tani shkakton faul nda Julian Hamatit. Kërkojnë faul të qëllim shumë apo jo sportiv aty nga Page ndaj Hamatit. Ka tension tani. Mes Page-it dhe basketbolistët bashkimit. Arnori Fati do ta zëvendësoj tani Jeremiah Page për ta qetësuar. Në vend të tij do të inkuadrohet Josh Marti. Nuk po shkon asgjë si duhet tek skuadra e Pontes. Ja. Reagimi i tepërt nga Jeremiah Page. Gjyqtarët po bashkë bisedojnë për të vendosur ose edhe nëse ju duhet pamje shtesë, por do të shohim. Si të shoft 54 me 39. Kjo është rezultati më të mirë të skuadrës bashkimit, pra plus 15 pik. Të kemi foul qëllimshëm, do të kemi të gjuajtë të lira. Na duhen edhe një herë pamjet, regjia nëse ka mundësi, gjyqtarët i kam afër. Edhe një herë, ja këtu, Page mes Julian Hamatit. Ose bën tari për sëris një edhe një erë gjia. Shirtohet nëse e ka tepruar me këtë shtyrje nga mbrava pas faulit të akorduar nga gjyqtarët të Jeremiah Page, pra kjo shtyrje që i bëri Julian Hamatit. Po diskutohet mbrapa me e nga gjyqtarët dhe si duket kanë dalur me një vendim. Të shohim. Do të qëndroja i faul ndaj Hamatin nga Jeremiah Page. Pra, si sot jo sportive, ajo ndërhyrje nga mbrapa që bëri Jeremiah Page ndaj Julian Hamatit. Po besoj që nuk ju desh kjo skuadrë së Ponte Prizrenit që po tentonin me mishë e me shpirë që të angushtonin rezultatin me një super bashkim sot që nuk po lë hapësira për të gabuar. Realizon e tentimin e parë, Julian Hamati, 11 pik. Shohim edhe në tentimin e dytë, arrin të realizoj. Julian Hamati, topi dojtë akoj skuadrës bashkimit. Hamati që shënoj 12 pik në total. Pra, 12 pik personale që shkojnë në të mirë të skuadrës bashkimit. Gjithçka është gati tani. Mes tre gjyqtarve, Artan Gashit nga Dhnim Shabani dhe Genz Vitakut. E marrin edhe konfirmimin e komisionirit Lulzim Malukut. Do të rifilluar takimi. 56-31. Sean Hën. Kemi hyrë në 90 sekundat e fundit. Musab Mala gjuan për 3 pik. Nuk ka realizim i gjatë në kërcim Josh Martin. E patë edhe se si e priste momentin që të kërcente në momentin e duhur. Arnori Fati vazhdon të jetë i shqetësuar dhe i dëshpëruar me këtë paraqitje skuadrës. Nuk po shkon sipas planit të tij asgjë sot.
Tek vija gjuajtjeve tira është Xavier. Për momentin 100% sak 2-2 nga gjuajtjet lira. Ashtu në tjetë po ashtu. Realizimi par tani. Pika e ti e 8 në total. Edhe njerë i sakt Xavier. Ushtohet edhe njerë në 15 pike për sija. 56, 41. 17 ishte për bashkimin. Shanhën. Biraj. Edhe njerë Shanhën. Në mundua të kombinoj aty mes dy basketbolistëve. Edhe një tjetër gest jo sportiv tani më të mirë të Pontes ishte nga Shanhën. Gjuajtja e lira topi do i takoj Pontes. Do ta shohim edhe një herë në xhirin të përsëritur këtu. Tu me qëllime pengoj Shanhën. Do tjetë gest jo sportiv. KJ Robinson do t'inkuadrohet në loj. Largohet Shanhën. Është personalja e 4 për të rrezikon mjaft shumë basketbollistin nga New Jersey. Tek dia gjuajtje e lira Xavier arrin të realizojë në tentimin e parë. Do të presim edhe tentimin e dytë nga amerikani. Dhe është i sakt, vazhdon të mbetet Xavier 6-6. 100%. Deri më tani Xavier Kanefax ka realizuar 11 pikë. Me dy topat vjedhur dhe dy asistime. Nuk u kuptuan aty urim Zeniraj me Arti Ajdarin. Topi ishte më nga dalë se që duhet, intervenoj duke devijuar jashtë vijave kufizuese Hysena Golli. Matoshi, tani Xavier. Ka për balë Musab Malin urim Zenilaj. Tani me forë shtyën për para Orim Zenilaj, nuk arrin të realizoj. Dhe i fundit luajti Josh Martin, topit do i takoj skuadrës bashkimit. Edhe 57 sekunda, diçka më shumë, deri në përfundim të Çereku 3. Një Çerek i 3 që në adhuroj gjithçka. E bashkimin që vece ka shtuar e përsi. Musab Mala. Hamati. Tani KJ Robinson. Rekulli atje për e topin Musa Malin në kranën e djatë, por pasimi t'ila shumë për të shiruar tek Julian Amati. Intervenoj para ti Arti Ajdari. Ardhën Arti gjuan për 2 pik, nuk ka realizim. I vjen topin me fatë edhe një tjetër mundësi për Pontin. Xavier gjuan për 3 pik. As në rastin e 2, Josh Martin. Ja dhërën rastin e 3 skuadrës Pontes. Këtu nuk ekzistoj e shpreja famshme, e treta e vërteta të ndryruar shikues për Ponte Prizrenin. Tre huqje radhazin nga Bardezin. Një tjetër rast i mirë. Blenci që dy skuadrat janë në bonus. Çdo faul do ta çonte në gjuajtje të lira. Musa Mala. Tani shfrytëzon gjithë sekundat në dispozicion. Qëndrim Biraj gjuan për 3 pik, nuk ka shënim. Edhe njerë topin në dorë, Julian Amati. Edhe njerë i blokohet, ajo gjuajtje nga Josh Martin. Edhe kështu përfundon edhe Çereku i 3, apo gjysë me ore në palestrën Sezai Soroj. Bashkimi 56, Ponte Prizreni 43. Deri më tani, për Portokalli Zind, më të mirët nëse mund të themi. Janë Endretu Senagoli, i cili ka 15 kërcime dhe 10 pik të shënuara. Pas ti vjen Julian Amati me 14 kërcime dhe 12 pik. Pra këta dy basketbolist shqiptar kanë kompletuar double-double. Por kosha shënuesi me mirë tek bashkimi me 4 personale që po rrezikon shumë është Shanhën, 18 pik të realizuara. Dhe të gjojmë njerë, i me bajrën për të rikëthyrë tek Ponte Prizreni pastaj. And we call guys. Jersey, but listen guys, Jersey. Julio, këtu je. Lali, Lali, je këtu të Jersey, okay? Lali, Julio, 4-5. Now, whoever is bringing hand off you, KJ or Musab, now, run on this corner. What happened? Lali, now you run to catch this guy first, and we attack here. He needs to react. Now, Lali, yes, Kapo is here. Lali, don't go short, and don't go wrong, but stay short. Try to catch this ball, Kapo. Attack, pass, cross, pass inside, or create one-on-one, okay? Shoot. Guys, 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 guys
Edhe Ilmen Bajra jep ata ikën në fundit. Ne nuk dorëzohemi, ne nuk dorëzohemi tek sa i referohet basketbollistëve, pra e gjithë sulmi do të fokusohet në qendër për të realizuar pikë. Te Ponte Prizreni deri më tani janë tre basketbollistë në pikë dyshifrore me Josh Martin i cili është në kërkim të double double, 15 kërcime 9 pikë, por Urim Zenila ka shënuar 10 pikë 4 kërcime, Xavier 11 pikë dhe Arti Ajdari 11 pikë të shënuara. Pas pak do të filloj edhe pjesë loja e fundit e kryendeshës Gjiros 13 në Prince Cafe Superligën e basketbolit Kosovës. Për momentin në Mitrovic, Qereku i tretë dhe atje ka përfunduar 53 me 63 është në të mirë të Ravovecit. Pra për balë Trepshës. Kthehemi këtu, nëse zaj soroj me bashkimi Ponte, Biraj. Nësa Malja, në njerë qëndrim Biraj, gjuan për 3 pikë dhe është një sakt. Edhe një tireshe tjetër realizuar nga Porto Kalezin. 59 me 43 në fillim të Qerekut 4. Xavier, Josh Martin, nuk gjuan për 3 pikë, afrohet, por edhe nga jo distancë është një pasakt. Malja. Vazhdo mërë para Musa Malja, KJ Robinson. Biraj. Malja ka për balë shtatë lartin, Josh Martin. Tani Julian Amati, një rotullim, nuk ka realizim nga jashmange Julian Amatit. Mbetet rezultati kështu, 59 me 43, Xavier në anën tjetër. Pason tek Arti Ajdar në anën e majt dhe i kundër përgjigjet kështu qëndrim Birajt. Arti Ajdari, një treshe realizuar tani nga Ponte e para në qerekt 4, 59 me 46, Malja. Kërkon apsira, Birajt tani e bën me Maljen. Edhe njerë qëndrim Biraj, tani KJ Robinson plosisht i lirë, nuk ka realizim, i gjatë në kërcim Hysen Agolli. Dhe do të kemi dy gjuajtet lira për ndret Hysen Agollin. Personale shkaktuar nga qendra Urim Zenilaj. Duart Roket në fakt, bashkëtarët e ti Ilmen Bajra. Ja, këtu ishte momenti kur Urim Zenila shkakton personale ndaj Endrit Hysen Agolli që do tjetë për herë të parë nga via gjuajtjeve të lira sot. Nuk ishte i sakt në tentimin e parë. Përpresim tentimin e dytë. Tani është i sakt Hysen Agolli 11 pikë për të 16 kërcime. Xavier. Shënim mbrojtjen tani markimi 1-1. Është 8 e ashpër ky markim, duke mos i lejuar dhe detyrojnë të gabojnë Ponten. Arti Ajdari detyrohet, vrapoi vetë dhe ta përfundoi këtë aksion vetë. 60-48, 12 pikë përpara bashkimi. Do të nkuadrohet edhe një herë Jeremiah Page. Malja. Tani Julian Amati. KJ Robinson. Robinson i lirohet hapësira për gjuajtur. Amati nga qfar pozicionin shvendosur në ajt për ta fituar dhe top, por nuk arriti tjeti sak në djashtoj të pik tjera bashkimit. Matoshi, Zenilej, dhe njerë Xavier. Ashtë nëmër para, Xavier ka në vant, pendohet nga qëndrim Biraj. Shohëm ishte dhe mundësia dhe për një tjetër konfrontim verbal. Për dhe fizik. Tani është rada që t'inkuadrohet Jeremiah Page. Të kja gjuajtjeve tjera do tjetë Xavier, që për momentin është 100% i sakt, 6-6. Vazhdojnë tjetë i sakt bashtu, 100%. 7-7 tani, e para në qerekt 4, për Xavier Kanepaks. Edhe njerë arin të realizoj, 60-50 është ngushtuar tani e përsia mes dy skuadrave. Ishte deri në plus 18. Tani Ponte ka shkrirë në 10 të ndërrua shikua, sa do të kemi dramë nëse zaj soroj do të shojmë. Afer ishte dhe ndeshja e parë mes dy skuadrave, a do tjetë një deja vu. Shonën, tani
Luan me këmbë aty Xavier, pozicionimi ka buar, teksa po pranon të topi. Sean Hën, tani Mala gjua nga distanca, nga Malet e Gjeravicës arrin të shënoj. Musab Mala, 63 me 50, Arti Hajdari, Xavier. Vazhdo në Xavier, zhvendos lojë në kraun e djathe ka Arti Hajdari që mund do t'i kundër përgjigjet, Musab Malës nuk e arrin. Edhe një tjetër aksion për bashkimin, Sean Hën. Vazhdon Sean Hën për para, arrin t'a tripljoj Arti Hajdarin. Vendos vetë me kësole aksion, por që i blokohet ajo gjuajtje. Në kundër sulm tani Ponte Arti Hajdari, plotësisht i vetmuar, gabon! E pavesueshme për Arti Hajdarin, se çfarë ka humbur nën kosh, plotësisht i vetmuar. Fatimal tani për Bardhezin. Jeremy Page, un beta top. Nuk arrin ta mbaj brenda vijave kufizuese. Duart Rokitës shohën hën nga Elme Mbajra dhe pjesa tjetër e shtabit teknik. Topi do i takoj Pontes. Kemi tani një time out kërkuar nga Arbnari Fati për ta riorganizuar edhe një herë skuadrën e tij. Ishin duke shkuar mirë, por ajo treshe nga ajo distancë mjaft e largët e Musa Malis, prishi të gjithë planet që kishte përgatitur për këtë çerek 4 Arbnari Fatin. Do ta dëgjojmë tani trajnerin e Bardhezinve. Boje! Shame on you! Everybody! Let's go, 5-6 more minutes. Hey, guys, back to the team. Hey, 3 against 2, fast break. Hey, 3-4 times, miss free throws, miss that. You want to win? Fuck up! Everybody, let's go! Po mbasim gjuajtjet e lira, po mbasim 2 pikshat, po mbasim 3 pikshat, a do të shërojmë të fitojmë këndeshja apo jo. Ajo në këtë mënyrë, a rritit i motivante tani skuadrën e Ponte Prizrenit, që do të shojmë se si do të kundur përgjigjet bashkimit. Kam pasur kohë edhe 20 sekunda Arnori Fati për t'i mbajtur në leksion lojtarët e ti, por vendosi që më parë të dalin në parket. Ta rikthejnë këtë ndeshje në të mirë të tyre. Por gjithmonë kjo varet nga skuadra e bashkimit që ka 13 pikë avantazhin. Po paraqitin për mrekullisë në fazën defanzive, po ashtu edhe ofanzive. I përmirësuan ato gabime që patën në çerek të parë dhe që nga ai moment, pra në 10 minutën e dytë këtej, skuadra po bën gjithçka mirë. Xavier. Tani Arti Hajdari për mrekullirin luhet. 63 me 52. Musa Mala. Ashtë nëmër pare, i lirot koridori. Pranimi mirë i topit i ndrit i Senagodit. Ka presunën Josh Martinit dhe Urim Zenilaj. Musa Mala. Edhe një tjetër top i gabuar, tani Xavier. Avancën për pare, rëshet topi nga Duart. Arti Hajdari, gjua për 2 pik. Nuk ka realizim, por se si u shvendos në ajrë Josh Martin. Nuk arriti edhe ashtu ta përfundon të aksionin. Mbetet edhe një herë. Shikone Grinton e pavesueshme nga Arbnari Fati. Mala. KJ Robinson. Kusena Gulli. Tani Sean Hën. Ka 4 personale. Për pak sa nuk mbija top. Tani Juliana Mati e bën këtë që Page. Arti Hajdari, Page, një rotë për mrekull, një qëfar asistimi nga Arti Hajdari. Një time out i kërkuar, shpet nga Elme Mbajra. 63 me 54, 9 pik tani është ngushtuar e përsia. Janë motivuar tani skuadra e Pontes. Dërsa në anën tjetër tek bashkimi, janë në komoditet. Do të zgjojmë tani Elme Mbajrën teksa jep instruksionin skuadrës së tij. What we play and what we do. Juli. Stay here. Lali. Down, but don't stay in the paint. Go out. Wherever Juli now.
Shen. Attack in middle. Dribble push with the back on the screen. Now, Kapo and Musa, wherever. Two sides. Yuli. Wherever is the ball, wherever you want to make the screen, I will follow you. He will push him. Whoever is react, this or this guy, you push him on the side with the back. Now, Shen, attack. Look at, stay on the corner, guard, Sally, stay down, or block him or stay down. Look at what's happening. Hey, go! Shumë me edhe Ilmen Bajrën, tek sa po organizon dhe fazën sulmuese, ku ju referua edhe njërën drejt Hysena Gollit që të shtyej me shpinë për para, që të lirohen hapsira për bashkëtarët e tij dhe të pasojnë në momentin e fundit për të realizuar. Fillon edhe njërë takimi, 5 minuta, 25 sekunda, deri në përfundim. Sean Hën. Vazhdo për para, Sean Hën, do shojmë, nuk ka realizim, por intervenon në momentin e fundit e ndrit Hysena Gollit. 65 me 54, Page. Vazhdo për para, kombinohet me Arti Ajdarin, që ka për ball, Sean Hën, Page edhe njerë, Gjuan për 3 pik, nuk ka realizim. Por së duket, ishte i gjatë në kërcim aty, 7 shkurtri, Arti Ajdari, por nuk ka rriti ta kontrolon të mira top. Malja. Gjuan për 3 pik, që ndrim Biraj, nuk ka realizim edhe njerë, Musab Malja. Në dy raste, dy tentimet huqura nga bashkimi, që adhuroj një aksion tjetër, Ponte Prizrenit, Arti Ajdari realizon. 65 me 56 edhe njerë, kleta i deficit prej 9 pikësh në dëm të Pontes. Sean Hën falni. Të majtë është i lirë Musa Malja. Tani Hysena Golli mungoj edhe njerë kontroli dobet, loje dobet pashtu nga bashkimi këto momente. Page, Xavier. Pa fao që kaktuar nga kapitini Qëndrim Biraj. Është personalja e 4 për kapitini, nuk duhet rezikoj shumë pasi a i dhe Sean Hën kanë nga 4 personali. Ja, ku ishte kuru pengua. Kemi fundore, në tukën e parë që do të kjua i Xavier, ku ka mbetur 4 minuta e 11 sekunda. Ajdari, Gjuan për 3 pik, Arti Ajdari dhe ka realizim edhe njerë Ponte Prizreni. 65 me 59, shkrije dhe bërësia në 6 pik. Ponte nuk ka parë vetën ka shafër për rreth 25 minuta. Sean Hën. Një tjetër topi umbur dhe tani rëmbimi mirë nga Xavier. Kaluatëm me këmbë, tu numri 8 Amerikan, topi dojtë akoj bashkimit. Të bashojmë edhe njerë atë moment këtu. Do të tentim për ta rëmbyra top luajti me këmbë Xavier. Ishte duke unë gutur, normalisht janë në ndi këtë rezultatit. Musa Malja edhe njerë. Gjuan edhe njerë nga distanca e largë, por tani është i pasakt. Nga i efikasiteti i numrit 6 të bashkimit, Musab Malja, reprezentuesit të Kosovës në basketbol. Page. Kurim Zenilaj, tani zhvendos krejtësisht gjuan e kraun e majt, tek Arti Ajdari cili është i pasakt. Arrin të arrëmbej ato, apurim Zenia në fazën filmuese, Gjuan Xavier për 3 pik. Nuk janë të sakë, në momentin kër ju duhej për të Prizrenit. Sean Hën. Shohim po hymë në 180 sekunda dhe fundit. Qëndrim Biraj. Ishte tentim për 2 pik, pasi shkeli vijë në treshës. Xavier. Nëmër para Amerikani dhe arrin të realizoj 65 me 61, 4 pik tani. Qfar drama në Seza i Suroj, Sean Hën. Mendoz veta përfundoj këtë aksion, i ka buar totalisht, nuk ka personale. Xavier në anën tjetër, nuk ka realizim, Arti Ajdari me gjatë kërcim. Asë kësaj rale. Nuk ka qësi në këto momente. Page, Xavier Gjuan nga distanca. Nuk ka realizim i gjatë në kërcim tani. Josh Martin që i adhuron ato Page-it.
Edhe njerë, qfar fati madhë për bashkimin. Qfar fati për skuadrën Portokallezi. Në 3-4 raste, nuk ka rritën të shënoj skuadra e Ponte Prizrenit. Topi do i takoj edhe njerë Ponte si fundit luajti njërin nga lojtarë dhe bashkimit. Urim Zenilaj. Pa qendrën për pal. Hysen Agulli, Xavier. Sa bukur arim të dribloj, dy lojtarë dhe kosh faull! Kosh faull, 65 me 63 të ndëruar shikues. Xavier është 100% i sakt nga vija e gjuajtjeve të lira. Çfarë kthimi nga Ponte Prizreni, që kanë hyrë në lojë në vetëm 2 minutat e fundit tani. Janë në gardë për ta fituar ndeshjen. Për një moment menduan që do t'jenë në disavantazh thellë. E tani Pejsh 100% i sakt, një pik distanca mes dy skuadrave. Çfarë do të ndodhë, do t'jemi dëshmitar, Musa Mala. Kërkon Apsira, ka për balardi Ajdarin. I del në ndim Julian Amati, Mala, Sean Hën. Vazhdon Sean Hën, me kërsole aksion, Sean Hën nuk ka realizim, me ndrit Hysen Agull dhe arin të realizoj. 67 me 64. Xavier, 3 pikin dojnë një skuadrat në 90 sekundat e fundit. Xavier, Dona të dyroj pa dyshim njërin nga bashkimin të shkaktoj personale Page. Përsheni si qfar markim i ashpër. Topi do i takoj Ponte Prizrenit i fundit luajti. Qëndrim Biraj. Ilmen Bajra po ashtu proteston së bashku me gjithë shtavin dhe lojtarët e ti. Ja edhe njerë këtu në qërim përsëritur. Topi do i takoj skuadrës Pontes, Xavier. Arti Ajdari gjuan për 3 pik, nuk ka realizim. Nuk e kuptuam se çfarë ndodhi. Lashojmë tani gjyqtarin. Kemi një zhuajtë të lirë tani në të mirë të bashkimit. Pra në tentim për zhuajtur faulloj kundërshtarin e ti Arti Ajdari. Dhe për këtë gjest jo sportiv se siksuar nga gjyqtarët, Sean Hën dhe ketë drejtën zhuaj një herë. Arin të realizoj Sean Hën. Topi do të takoj tani skuadrës bashkimit 68 me 64. Edhe 1 minutë 12 sekonda lojë. Kush do të arritë të marrë këtë fitore sot në Sezaj Suroj, bashkimi apo Ponte Prizreni? Gjithçka merret vesh pas 1 minuti. Sean Hën. Vazhdo me para Sean Hën tani lojë ashpër. E Josh Martin ndaj Sean Hën. Nuk të ketë pasi nuk janë në bonus as njëra skuadrë. Nuk të ketë gjuajtë tira. Sean Hën. I den në ndimi se në golli Sean Hën. Dhe për tonë nuk arrin të realizoj. Tani Xavier. Pasimi thejet për tek Arti Ajdari. Nuk ka shënim. Kemi personalis shkaktuar ndaj Arti Ajdarit. Apo jam pranuar pikët. Jam pranuar pikët të ndëruar shikues. Duhet ta shohim edhe njerë në zhirim të përsëritur. Regjia nëse ka mundësi kam gjyqtarët afër. Këtë moment të Arti Ajdarit ku realizoj. Ja, ky është momenti këtu. Pasimi thellë. Se ka mund si edhe një regjia, ja. Në shumë se qëfar ka vendosur, a do të pranohen pikët apo jo? Po, pranohen pikët. 68 me 66 dhe 49 sekunda. Një qka më pak se 50. Sean Hën.
shdo për para, por has në mur të gjallë këtu, qaj kësa vjerë. Kimi. Kimi faullë tani në të mirë të bashkimit, Biraj. Se na golli, Mala. Musab Mala ende me topin, ka edhe 3 sekunda për gjuajtur Musab Mala. Pas në mbrojtje të fortë, Biraj! Treshe realizuar krejt në fund nga shëndrim Biraj. Për ta quar rezultatin në 71-66. Ja dhe njerë, kur qithë menduan se po përfundoni 24 sekundat, arrin të realizoj shëndrim Biraj, kapitini skuadrës. 71-66, 5 pik tani është devërsia. Kanë betur edhe 24.5 sekundat deri në përfundim. Çfarë drame e vërtet në Seza e Surroi. Do ta dëgjojmë Arnori Fatin tani. JD, you take up out. Or the here to go. Head up, head up. Okay, it's okay. Urim. Josh. Okay. Arti. Urim Josh, Arti, shkon shtu. Hey, you're the little way to screen. In the middle, you, Josh, and Urim, take X, take you out. You close this two, pass to him directly to shot 3 points. Yes, Arti. Okay. Edhe zhuam edhe Arnori Fatin, teksa po organizon të fazën sulmuese. Në aksion për të angushtuar e përsin. Edhe 24.5 sekunda ka mbetur deri në përfundim të këti takimi. A do të kemi overtime, a do të kemi një fitore krejt në fund, ato drama, si kurse në për filmat që kemi parë në ndeshje basketbolistike. Apo do të fitoj bashkimi, gjithçka do të kuptohet pas pak. Xavier. Josh Martin edhe njerë Xavier. Këton me shpejtësi për para, Xavier nuk arrin të gjuaj. Sean Hën nuk ka personale, vazhdo për para, Musab Mala. Në depërtim, gabim në apa Musab Mala. Edhe një tjetër mundësi, 14.5 sekunda deri në përfundim. Xavier. Arti Ajdari gjuan për 3 pik, Arti nuk ka realizim, dhe si duhet këtu, do të përfundoj gjithë shka. Dhe sigurisht që po bashkimi arrin të amposh skuadrën e Ponte Prizrenit, pas 7 fitoreve rallazi, poshtet Ponte Prizrenin nga rivali tyli në lokal. Arrin të jakmirët bashkimi pas asaj humbjet parë, para një muaj këtu në këtë palestër, duke në poshtur me rezultat 71-66. Një ndeshje mjaft interesante. Kemi parë vizote, Batica dhe Zbatica në rezultat, duke rikthyer sa njërën sa tjetër skuadër, por në fund bashkimi arriti ta marrë këtë fitore, duke shkuar në 7 fitore dhe 6 humbje. Ndërsa tani skuadra Pontes ka 9 fitore dhe 4 humbje. Më i miri tek bashkimi në këtë ndeshje ishte Sean Hën me 19 pikë të realizuara, 4 asistime, e pasti e Drejtu Senagolli me double-double, 15 pikë e 20 kërcime, 19 kërcime dhe 12 pikë Hamati, dërsa tek Ponte Prizreni më i mirë ishte Arti Ajdari me 25 pikë të realizuara, kurse Urim Zenelaj ka komplituar double-double 10 pikë 10 kërcime, kurse Josh Martin kishte 9 pikë dhe 12 kërcime. Kaç me këtë transmetim të drejt për drejt, faleminderit shumë për vëmendjen të ndëruar shikues. Ne do të ridëshohemi deri në transmetime të tjera. E tjera atëherë nga unë Angel Përbatovsi, çdo të mirë.